Mirë, faleminderit. Më thuaj, më thuaj. Për sa i përket euros, mirë është që të përdorim lekun tonë. Lekun tonë, se dhe që duam euro, në dërsa fabrikë euros kemi, pëse të përdorim euro, copa, copa, copa. Okej, po. Këte e kam për këtë temë në soqme. Për sa i përket partiz demokratike, në më lejoj shtë i folë një dy fjallë. Po foli, pa tjetër, pëse të mos lejoj? Mu më ndje shumë keshë për partin demokratike. Ne jemi kretë demokratë sot në këtë loj kohë. Nuk është mirë me bo protesta e me djekë goma e me shu gëzë. Nuk e kuptoj ato djenë të ri, është gjynaf që përdorin gjëra që nuk duhen përdorë në Shqipëri. është gjynaf të zotit digish karikat, prishish muret, shesh brez, shesh, nuk e ke i dinë, se unë ka 5-6 mujë se nuk flasë në të televizion, vetëm duke parë. është gjynaf të zotit, ato djenë të ri të partiz demokratike, duhet të qëndrojnë besnik të partiz, besnik të poplit shqiptarë. Ne kuptoj. Dhe duhet të bëjnë gjëgjo në parlament, duhet të diskutojnë problemet që diskutojnë, një shajet e ofendimet e nuk e di, nuk e kuptoj. Është turp e faqe e zez në një vëllinjë. Mirë, nëna. Faleminderit. Qau, nëna. Qau, ju përshëndes, faleminderit dhe më gëzoj.